Kërkesa e Lëvizjes Socialiste për Integrim u planua dhe u miratua nga Komisioni i Ligjeve, i cili po ashtu miratoi edhe shfuqizimin e pikës përmes së cilës përfitojnë të dënuarit të konstatuar me sëmundje kanceroze. Kërkesa për këtë u bën nga deputetë e opozitës. Krahas formulimit që ka prur Ministri i Drejtësisë, unë mendoj që është e domosdoshme të ketë një përcaktim shumë më të qartë të mëtejshëm, dhe do t'i propozoja Komisionit merte në konsiderat shtesën e një pike 3 në një 6. Pika 3 është nuk përfitojnë nga kryenien të gjithë personat të cilat kanë mbajnë apo kanë mbajtë një funksion publik dhe që janë subjekt i ligjit nr. 138 vitit 2015 për garantimin e integritetit personave që zgjidhen, emërohen dhe ushtojnë funksionin publik e ndryshuar. I pranishëm në komision ishte edhe ministri i drejtësisë Ylli Manjani.